Përsa i përket mesajit, në fakt edhe atë mesajin që une e përmënda pak më përpara, po e përsëris prap, mendoni shumë për veten tuaj. Kini respekt për veten, mësoni dhe bëhuni të dituraj që t'ju ngelet të jeni në paqe me vetveten, edhe nuk ka rëndësi se çfarë arrini, rëndësi ka që të bëhesh ajo që ti do të bëhesh. Edhe në fakt ky mesazh vjen nga libri Bëhesh i Michelle Obamas, po është një gjë që tek e cila kam gjetur shumë veten time. Edhe, naturisht, zhvilloni hobet tuaja, edhe jeni të lumtura. Jeni të lumtura me pahir, me hire me pahir, edhe kur sjeni, mendoni që njësë do jeni, sepse bota është edhe koha, edhe jeta është e tillë, është me ulje dhe ngritje.